Edhe, unë krejt se krejt, veç te pjesa motrës, edhe te pjesa e çikës tam, nuk ta toleroj po, Elion, nuk ta toleroj me thonë, a ja kqyr ti motrës tone, a ja kqyr motrës tone, a ja kqyr motrës po, tone, po, marre do të me torë. Qatë, se unë nuk ja kqyri motrës tam. Jo, unë thash a provokohesh, se ajo është peshë. Jo, jo, si nuk e kam dije këtë, ma mirë mos hen. Jeni ju të tre që keni bërë të madhe. Eksakt. Se Toni jo, vetëm ka jo, bërë jo, jo. pyetjen pse. Ju të tre jeni lëshuar të Toni shkon e dhe bën pyetjen pse, jo dhe një fjalë, po shkon e bën të të Një sekond, Alba, Alba, prit një sekond. Prit, prit të sqarohen njerëz. Toni me Elionën, pastaj. Dikush ka qef me dit, me dit, me pas një përgjigje për një gjo. Une, nëse mu më ka met peng dhe çka me dit prej Tonit, unë shkoj te Toni direkt edhe flas me Tonin direkt, nuk shkoj një herë te Lundrimi, te Hygerta, te Klodi, te disa banorë tjerë, ose edhe te Benita, nuk shkoj, po shkoj drejt e te Toni, po Toni, okej, ky në kuadër të lojës e ka drejtën me munu me ulë mu.